Një ngjarje e rëndë ka trondituar Austrinë dhe Ukrainën. Pasi 21 vjeçari Danilo Kuzmin, djali i nënkryetarit të Bashkisë së Kharkivit në Ukrainë, u torturua për orë të tëra dhe më pas u dogji gjallë brenda një makine në Vjenë. Dyshohet se motivi i krimit lidhet me vjedhjen e kriptomonedhave në vlerën e $200.000. Danilo Kuzmin jetonte prej disa vitesh në Vjenë për të studiuar. Babai i tij, Seri Kuzmin, mban postin e nënkryetarit të Bashkisë së Kharkivit. Kontaktet e familjes me të riun humbën më 25 nëntor 2025, pasi vënë re se 2 nga portofolet e tij digjitale ishin zbrazur. Pas kësaj ai u shpall zyrtarisht i zhdukur. Në orët e para të 26 nëntorit, zjarrfikësit u thirrën në lagjen Donaustadt të Vjenës, pasi një banor raportoi një makinë që po digjej në një orë. Shërbimet zjarrfikëse shuan flakët e Mercedesit të zi me targa ukrainase që rezultoi të ishte në pronësi të familjes Kuzmin dhe gjetën një trup të karbonizuar në sediljen e pasme. Brenda automjetit u gjet një kanaçe metalike e shkrirë me erë benzina, ndonse makina përdor naftë, çka forcon dyshimet se zjarri ishte vënë qëllimisht. Autopsia zbuloi detajet tronditëse. Rreth 80% e trupit të viktimës ishte djegur rënd, ndërsa u konstatuan lëndime të shumta nga goditjet, përfshirë dëmtime në kokë dhe dëm të thyer. Mungesa e blozës në mushkëri zbulon se i riu ishte i vdekur ose pa ndjenja në momentin kur makina u përfshi nga flakët. Policia austriake ka cilësuar ngjarjen si vrasje të qëllimshme dhe vijon hetimet për identifikimin e autorëve të saj.